Rubrika jon Perfumiet është një rubrikë shumë e dashur për mua. Personalisht, dua që përmes kësaj rubrike të japim këshilla të vlefshme nga profesionistë në lidhje me edukimin, rritjen e fëmijëve tanë. Sot do të flasim për një temë të cilën doja ta përqafonim ne mamat e reja dhe të merrem këshilla nga ekspertët e edukimit në lidhje me fëmijët. Pse? Sepse shpeshherë sjelljet e fëmijëve tan janë dinamike, ndoshta të lidhura ngushtë me operacionet mendore, mekanizmat e rritjes së tyre. Shpeshherë ne bëjmë pyetje apo prindëroj mirë, ku po gaboj? A e njoh fëmijën tim? Sa i njohim ne fëmijët tan? Nga sjelljet tona çfarë edukimi u japim atyre dhe pse shpeshherë i bëjmë pyetje vetes sjellja e papërshtatshme e fëmijës? Me çfarë lidhet? Ku kam gabuar unë si prindër? Dhe çfarë duhet të bëjmë më mirë që sjellja të më kënaqë, sjellja e fëmijës? Ne shpeshherë jemi në dilema të pa masa si prindër. A veprova mirë që aplocova tekat, mos duhet të sillem ndryshe, mos duhet të jem më agresive, më e tërhequr, sa shpesh duhet të flas me fëmijën. Aq më tepër për fëmijët të cilët sapo fillojnë dhe shkollën dhe kanë atë frikën dhe ankthin e tyre. Por kjo sjellje dhe kjo marrëdhënie sigurisht do të jetë e përjetshme me fëmijën tonë. Për të diskutuar rreth kësaj teme, por edhe për të dëgjuar se çfarë shqetësime dhe pyetje të tjera kanë disa mama, të cilat na kanë dërguar pyetjet e tyre me video për ekspertën e edukimit, mjekën pediatre dhe psikologën Lira Gjika, do ju ftoja të na ndiqni në këtë bisedë të sinqertë. Kënaqësi që ju kam në studio. Edhe për mua, faleminderit që më ftuat. Kush më mirë se sa ju mund ta niste dhe ta çelte këtë rubrikë të dedikuar me shumë dashuri me titull për fëmijët, një titull të cilën ngulmuat shumë për ta quajtur për fëmijët. Jo, faleminderit. Ashtu është. Për fëmijët duhet jemi më të vëmendshëm. Ti shohim që është fëmijën duhet ta shohim një njerëz tjetër dhe mos gënjejmë veten që ne mund t'i njohim fëmijët tanë. Është një pyetje me shumë dilema brenda. Duhet pra një fëmijë është një pyetje e përgjithshme, por fëmija është duke u rritur. Shkencëtarët thonë, ato që e studiojnë këto dhe kanë vite, të paktën mbi 100 vjet që studiohet kjo mënyra, si thua, një këndvështrim i ri, që fëmija nuk urdhërohet, që fëmija ne nuk mund ta edukojmë fëmijën nëpërmjet urdhrave, ose nuk mund të themi hëse do kur të rritet. Familia është rruga që na bën ne të rritur. Si do jetë kjo rrugë, ashtu do jetë dhe i rrituri. Në qoftë se ne rrisim një fëmijë me frikra, me dyshime, apo duke e krahasuar me tjetrin, si për fat të keq, ne bëjmë shpesh. Bëhet krahasim. Pra shpesh jemi të prirur të themi si se shoqja problem kulturor, ne i gënjejmë fëmijët. Dhe kjo është një problem madhor i jonit që ne i gënjejmë fëmijët, jo se duam t'i gënjejmë, po nuk kuptojmë veprimin tonë, se kështu na kanë gënjur ne, dhe të jose është i vogël dhe nuk kupton. Këtu duat të ndalem. I vogli... Nuk kupton fëmija, zonja Lira. Natyrisht që na nje, më mirë se që njojmë ne, sepse ai do bëhet si ne, dhe ku shef një veprim tonin, pra kjo është e mira. Mendon, me që e bën mami dhe babi, kjo është model, kjo që ka e mira. Dhe i dashur pa dashur, se në këtë fazë proceset janë, si thua, e regjistron memoria dhe automatizon. Që mos ta harrojmë. Nëse e bën veprimi fëmia, ne sillemi ndryshe, sepse e bëre, pse gënjeve, sepse kemi bërë. Ne jemi, pra jemi kontradiktor në veprimet tona. Pra fëmijën e gënjejmë dhe pastaj themi fëmijës pse gënjen. Kur modeli jemi ne. Kur ne nuk e respektojmë fëmijën. Shiko, lëre justifikimin, ne flasim nga ana e fëmijës. Unë jam këtu nga ana e fëmijës, jo nga ana e të rritur. Okej, unë po mbroj prindrit. Pra, unë e gënjej vajzëtime me gënjeshtër të bardhë. Nuk ka gënjeshtra të bardha. Nuk ka gënjeshtra të bardha. Nuk do nuk ka gënjeshtra të bardha sepse është fëmijë i vogël, është duke u rritur. Edhe kur mendojmë se lëndojmë fëmijën. Jo, u thua se jam gati të flas. Pse duhet të gënjesh një fëmijë? Gënjeshtër e bardhë, thua ti, fëmijë i vogël. Atëre, pra, ky modeli merret që me të gënjur rritemi. Nuk ka gënjeshtra të bardha. Këto janë fjalë koti. A, gënjeshtër mund të merret një të libri, por aty hyn kreativiteti. Edhe fëmija 0-6 vjeç nuk gënjen dhe kur thot, do të tregoj që di dhe ai ka një mendim ndryshe. Edhe ne i themi gënjen, pa na shkuar në mend që po vrasim një gjë të mësuarin. Pra, po të mos i gënjejmë ne, do dallojmë që gënjeshtra e fëmijës deri në 6 vjeç nuk është gënjeshtër, po na tregon, po verifikon sjelljen e tij, mendimet e tij.
Pas 6 vjetë është ndërtuar, duhet me shumë vëmendje, duhet folur me specialistët, sepse po ndërtohet një ves. Pra fëmia është një fëmijë i ndrydhur që dyshon, ka frikë dhe do t'rregoj një vete që nuk e që as vet nuk e beson. Dhe mund të shohësh ka plot njerëz që dalin dhe shiten për më shumë se ç'janë dhe të gjithë ne etiketojmë apo irim larg, nuk duam se të bezdis. Ndërkohë është viktimë e së fëmirisë së tij, e mjedisit të tij ku është rritur. Mjedisi është shumë i rëndësishëm, se gjithë i japin rëndësi genit. Geni hap rrugën, natyrisht gjenetika është e rëndësishme. Hap rrugën e potencialve tanë. Dhe pastaj ajo që na bën ne këta që jemi është mjedisi ku ne, si thua, lulzojmë, rritemi. Nëse ai mjedis është i shëndetshëm, edhe ne nuk na kompromentohet shëndeti mendor. Unë me mamam time, ka qenë një grua e kujdesur, po e fortë e ashpër. Nuk kam qenë kurrë afërt. Unë nuk isha kurrë ajo të flisnja me mamam time. Sepse do më thoshte turp, ose do më shante, do ishte e para që do më shante. Çfarë ka ndikuar në personalitetin dhe në sjelljen në karakterin tënd kur u rritë? Pikërisht kjo mbyllje me nënën tuaj. Flisni me të tjerë, do më thënë, një fëmija gjyshja, pora, të... po gjyshja pa tjetër, halla ime, shoqet, me shoqërin, po ti nuk i tregonje, ti kishe nevoj të flisnje. Nuk dua ta shaj, sepse ajo është e produkti, kohës, ne jemi që një kulturore. Për kundra zi jam shumë mirë njohë se mamas time se i ngjaj. Absolutisht e duke se kur muhabetin po e kthejmë në ftohtësinë që ekziston në raportin. Por mua nuk kam qenë dhe atëre kur kisha nevoj, nuk flis një adop. Orientohet ndoshta edhe modeli që merë fëmija, ku duhet të qëndrojë të dhamë nëjë. Fëmija është, do me thënë, edukimi, është një marrëdhënie dhe që fillon me nënën dhe baban, dhe të dy, dhe të ai dialogun burr-grua i nënës dhe babait. Sa flasin me njëri tjetrin, edhe kur janë të zënë, nuk është frikë. Pse që i thua, pritash se buri me gruan dhe zien, ashtu si dashurohen, ashtu dhe zien. E kjo është jeta. Ne na ka mësuar që këto zënkat mos i bëni në sy të fëmijës. Kjo është gënjeshtër. Se janë zënë dhe gjithë unë se kam parë maman dhe baban të zien. Kam dëgjuar që flitet në kjo është shoqëri. Është pjesë e gënjeshtrës. Kjo është pjesë e gënjeshtrës. Pra, bisedat... Se del me një fasad, nuk del prej vërtetit. Jeta është duhet tjetë, pa tjetër konflikt. Të thosh, pris një rini që ka tjetë sa në barojmë në këtë të zonën. Pra ndaj është ai ledzimi i librit na, kër e vërë në gjumë, i dialogu që i thua, ledzon librin, po i gjerë një prall me zënka, ja si uzure ti me atë dhe mami me babin. Se me qinë të zihem, që këtë zihem pun, jo, do zihem qik me babin. Edhe, pasta e pe që u qecuam, dhe flitet. Nuk ka asgjë të keqe, më ka ngelur atri. Nuk ka absolutisht asgjë të keqe ti tregosh fëmijës që ty të ka ngel atri nga burri apo nga gruaja. Nuk ka asgjë të keqe, është e vërteta e jetës. Jeta kështu është, nuk është një fotografi. Shpesh ne arrim të, po patjetër. Ato kur dalim kështu të lumtur, jo nuk jemi të lumtur. Atë ne kemi se do zhvillohet sfera emocionale, është shumë e rëndësishme që fëmia ti mësoj nga prindrit, që dhe kur nxehesh ti nuk mbani, nuk bësh armik, nuk e nevojë të hakmerresh. Ndërsa ne kur mbajmë mëri, ne i kultivojmë fëmijës hakmarrjen. Qartë. Në lidhje me njohjen e fëmijës, duke qenë se edhe pyetja që ne shtrojmë, si ta njohim fëmijën tonë, shpesh reagojmë ose keq ose mirë me veten ton, ose marrim sjellje të papërshtatshme nga fëmijët. Për shembull, mund t'i marrim më konkrete sjelljet e fëmijëve. Pra, fëmia im nuk më dëgjon fare. Fëmia im qan sepse derisa ti plotësohet teka, patjetër do qaj derisa të realizoj dëshirën e vet. Fëmia edhe pse është 8 vjeç kërkon që të ushqehet nga prindi në momentet e caktuara. Fëmia para se të fler, pasi e zë gjumi, çohet dhe vjen te krevati i prindërve. Pra janë disa ndryshime në sjelljen e fëmijës dhe këto janë vetëm pak, që po vin për momentin. Kto që po numëron janë gjithë bezdije të rriturve. Ti po numëron bezditë të rriturit. Pra i rrituri e shef fëmijën fajtor për prishjen e rregullt, pse nuk ha. Prindi duhet shkoj të pyesi pse fëmia im nuk ha. Se mund të ndodhe një herë për lojë që mami ta ushqej apo babi ta ushqej fëmijën 8 vjeç, s'ka asnjë gjë të keqe të bëhet një lojë të rikthehemi mbrapa. Si mendojmë do vëmendjen tonë? Po dhe do vëmendjen, edhe do vëmendjen, dhe kujton një kohë kur ka qenë i qetë. Një fëmijë që qan tund këmbën, përveç se inteligjencë nuk tregon asgjë të keqe, dhe tregon mënyrën për të qetësuar veten. Sepse fëmia 0-15 vjeçë reagon nga kënaqësia dhe ne jemi aty të mësojmë pikërisht që këtë stad ta jetoj të plot,
dhe të filloj t'i mendoj gjërat. Një fëmi që qanë, është normalet që të qaj fëmija të qaj të qeshi, vetëm njeri u qanë dhe qeshi. Ja, në një supermarket pa, kam një skend të shumë të freskët, pa, vetëm se nuk blem ditë shka për fëmijën, është përplasur në dysheme. Përplasesh edhe ti me atë fëmijën, të është e ka që mund bëjë. Në këtë situatë? Në lërë të përplaset. I thua jam këtu ullu pranë, jam këtu nuk po të le vetëm, po këtë dëshirë nuk të aplocoj. Sepse të dua shumë, kjo gjë të bëndëm. Dhe unë nuk të blej një gjë që të bën keqë. Që nuk të lë ty, as zemrën, as mendjen të të bëhet ashtu si do ti. A do ti jesh i zoti? Po, këtë po mëson. Fëmija në ato çaste lëndoj veten. Unë të shkull flokët, unë të gërvisht veten. Si mos ki me rak, nuk e vret aq shumë veten. Jo, e kam parë skenë, është skenë e parë në supermarket. Dhe do boj, një fëmi që shkull vret veten, dhe më thonë është tërkoni fajsuar. Një fëmi që rritet me butë, edhe unë e kam parë një skenë të tilë, po jo në Shqipëri, dhe i ati u shtri për dhe. Do në të blente a i një çokoladë, zonë, i ati tha jo. Fëmija të undi këmbë, në duroj, pas taj u shtri për dhe për plastik, u shtri dhe i ati për dhe, edhe bërtitën të dy, unë ngritër, edhe a i e qliroj, edhe i këmë përdori dhe nuk e plotsoj. Ne kemi turp, se ne kemi turp nga të tjere, kemi turp nga, se qa do thonë bota për ne, e kush është kjo bot për para fëmijës tim? Ju jeni kundra komplet sjellive të dhunshme dhe të shpullave ndaj fëmijëve. Jam sepse... absolutisht. Shiko, fëmia është e vërtet, nuk e kam thënë unë këtë. Është e vërtet që fëmia nuk pëson ndonjë gjë nga një shpullë, po i rrituri si figurë, si model vdes në vend. Pak më vonë do të shpjegojmë të plot se pse nuk duhen dhunuar dhe goditur. Të tërlafi nëna dhe babai, atëre po bota çfarë të bën? Barazohet me një datski, dash nuk e gjen gjë, sepse kshu na kanë rrau dhe ne të vegjël. Dhe jemi këta që jemi që nuk njohim dot fëmijët tan. Pak publicitet dhe do doja që të jepni një shpjegim më të plot pikërisht për këtë çështje, sepse realisht ndodh ky fenomen, ndodh në familjet tona. Kanë pyetur shumë mama për ju, me shumë dashuri dhe me zim dhe me kureshje të madhe për të marrë këshillat tuaja, pse jo për të rregulluar këtë lloj mekanizmi, këtë lloj marrëdhënie me fëmijët. Pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Rikthehemi me Lira Gjikën, po flasim për marrëdhëniet tona me fëmijët, sa i njohim dhe si ti njohim ata më mirë. Në fakt se ka dilema të jashtëzakonshme në raportet. Shpeshherë dhe unë zonja Lira ndjehem fajtore si prind. Apo prindëroj mirë, a jam një nënë e mirë, a duhet ta bëja më mirë sjelljen, modelin tim ndaj fëmijës, sepse ne prindërit jemi modele të heshtura për fëmijët, dhe jo vetëm. Jo, ne jemi modele të gjalla për fëmijët tanë. Shiko, nuk është e lejtë të shpëtosh modelit para ardhës, se ajo të shpërfshirë automatikisht, janë proceset automatike që ndodhin me trurin. Ngjarja ndodh, fëmija e regjistron, kështu është frymarrja, se çdo gjë mësohet. Frymarrja mësohet, kontrolli i traktit gastrointestinal që të gjithë mësohet, fillon e mëson e kontrollon, dhe pasaj ti e harron. Ti nuk kujtohesh më po marr frymë s'po marr frymë. Më kujtohet një sjellje me që e lam të dackat. Kështu është edhe edhe tek modeli jon dhe mendori, dhe don të thotë që shohim si e përftojmë ne ambientin. Po. Më kujtohet një skenë, do doja ta sillja dhe ndoshta për të bërë këtë lidhje sa ndikon pikërisht modeli prindëror tek sjelljet që ne kemi ndaj fëmijëve. Në një familje me dy vajza, njëra 12, tjetra 7, ndodh një fenomen i tillë për shkak të një mosplotësimi të tekave, se këtu e kemi gjithë hallin, që si tu aplotësojmë, si të sillen mirë, duam që fëmijët tanë sillen vetëm mirë, që të na dëgjojnë ne, timin e tokë. Ne nuk i duam njerëz të gjallë. Ne nuk i duam njerëz të gjallë. Mosplotësimi i tekës arriti tek një dack, te një ndoshta dhunë psikologjike, një të bërtitur nga ana. Një dack nuk është shumë, është dhunë e madhe psikologjike, sidomos të 7 vjeç, që nga 0 deri gjithjetën. Gjithjetën. Dhe vajza më e rritur, me një zgjuarësi të jashtëzakonshme, tha normal, tha se ndoshta dhe prindrit kështu e kanë goditur mamin tim. Prandaj dhe ajo po e godet motrën time. Kjo është shumë e dhimbshme. Natyrisht që fëmijët na njohin mirë, më mirë, si thua, informohen, e dëgjojnë gjithandej, sot flitet për drejtat e fëmijës, sot flitet për numra, ku fëmijët lufta kundër dhunës. Ka, do me thënë, ka shumë informacion. Kështu që fëmijët kuptojnë më shumë, natyrisht mësojnë më shpejt se ne, kuptojnë më shpejt se ne. Por nga një erë kjo është thik me dy presa. Tregon që fëmija e kupton prindin, po prindi nuk e kupton fëmijën. Dhe mund t'i thota, bëllë gojën ti, si që ndo, pusho. Akoma nuk kemi e që fjallën pusho, që është fjallën ndaluar me ligjë.
kur shef dhe përpiqesh të justifikosh, ndërtohet një lloj servilizmi. Më falë, me çfarë të zëndësojnë fjallën pusho? Kur duam të vërtet që fëmija të pushoj? Të lutem, kujdes. Okej. Okay. Ka shqipja plot fjalë bukra, po nuk I përdorim. Të lutem nuk, kujdes. Të lutem kujdes. Kujdes, unë nuk të prek, unë nuk po të shaj, unë nuk po të ashtu. Të lutem kërkoj këtë gjë nga ty. Edhe unë kërkoj këtë gjë nga ty. Duam që fëmijët kur të rriten, të na tregojnë, të na rrëfen. Po si tregove, nuk të tregon gjë njeri. Pra ne duhet të rrëfen fëmijës. Pa tjetër ti tregosh, ku lidhe që tregon, për shumë, një bisedë shumë e bukur që janë kryo si u njoftë babi me mamin, po si u njoftën, si pa. Ti tregosh pse është e bukur ti jesh femër, pse është e bukur ti jesh mashkull. Çfarë ka femra? Femra rrit jetë brenda trupit të tij, ka dhe vezën, mashkulli ka farën e jetës që e dhuron që të kuptoj diferencën që nuk është një lëng fiziologjik, po është fara jetës, krijohet njeriu. Pikërisht është kjo mosha 4-5 vjeçare, të cilat tërkohen janë ato pyetje si linda unë. Po, dhe duhet të thonë, po, merr një vazo me lule, çfarë të keqe ka, ti tregosh një vazo me lule si mbillet fara. Nuk jam për detajet më dhe, për nivelin ku jemi. Shoqërit e apura e tregojnë. Unë nuk jam për këtë. Ja kanë thënë fëmijës që të soli pelikani. Edhe ajo është një, shiko, është një tradit e vjetër që tashmë nuk ka ndo një efekt aq të... Do më thënë, e di është historie jona, se te kë fundi a bit natyrës jemi. Dhe ajo, po ta marrës nga një anë, të tregon që ne kemi lindur të gjithë nga natyra. Do më thënë, pavarësisht që frymë na edhe azoti, jemi bit të natyrës. Dhe të gjithë e kemi njësoj, gjitarët e kanë gjithë njësoj. Vajza imi më pyës shpesh, zonja Lira, dhe më thotë, ma ka bërë disa herë pyetje, dhe më thotë, mami, kur ishe ti e vogël, unë ku isha? Po. Nuk kishte ardhur akoma. Nuk të kishte ardhur edhe për të ardhur. Pe mendimet e mia. Të dëgjoj mami flutrën të parën, se kam një pyetje për zonjën Lira. Ta dëgjoj mami flutrën. Përshëndetje, doktoresh Lira. Kam një problem me djalin tim 8 vjeç, pasi e kam shumë të vështirë që ta bind të ulet të mësoj. Të lutem nëse ke mundësi të më ndihmosh në lidhje me këtë problem. Të falenderoj. Ka filluar shkolla edhe është e vështirë ti bindim, sepse është kjo periudha e verës që kaluan. Nuk është vetëm faj fëmijëve. Pushime të gjata. Qenë pushime të gjata. Unë mendoj që ky fillim I shkollës kështu I zvargur, për mua nuk është fare pozitiv. Si thua, për të ushqyer aftësinë për të mësuar te fëmijët. Ka frikë nga çfarë? Fëmija ka frikë nga përgjegjësia në këtë moment, jam I vogël do ulem për tonë. Pra ndaj duhet rinë pak prindrit afër, mundet t'i tregojnë dhe ato vështirësit frikrat. Shkollat e ne vazhdojnë t'jetë e frikshme. Mësusët gjenë vetëm gabimet e fëmija. Nuk shojnë atë gjën e vogël që ka pozitive, të arritje në atë. Që u shumë një status që kështë bërë, vetë fëmijët qojnë të fatë me lullet tek mësuesit, ditën e parë. Po edhe mësuesit duhet t'ja u kthejnë me një lloj vlerësimi. Një marrëdhënie, një dorë të mbrojtë shpatulla, një gjest, një motivim. Do një gjë të njofit, ju di emrin. Akoma shkollat shtetërore, ku është pjesa më e madhe fëmijë, janë shumë nxënës në klasë. Do ishte mirë që t'ishin më pak, që mësusja të arritë i thrasin e emër, t'i njohë. Në një mjedis ku zysha s'ta di emrin, fëmija nuk mund të mësoj mirë. Nuk është faji zyshës, është faji tërë kësaj mënyre pedagogjike tonën, që nuk e vlerësojmë. Jemi prapë me urdhra. Një 8 vjeç që vjen nga kopshti, që ka mësuar vjersha, në 8 vjeç e ka të vështirë të jetë të përqëndrohet. Sepse vjersha nuk zhvillon atë dialogun që është vetëm I njeriu. Do me thënë atë lloj mendimi, që duke dëgjuar, ja, dëgjuam atë dhe unë filloj mendoj çfarë përgjigje do t'jap. Dhe kjo është veti vetëm e njeriu. Po mësuam vjersha, deri në 6 vjeç, nuk e zhvillojmë dot këtë veti. Plus që deri në 6 vjeç, fëmija merr informacionin e 60-70% të informacionit gjithë jetës. Dhe ndërkohë, mbasi e merr këtë, duhet ta përpunoj dhe vetë truri kalon në një fazë tjetër. Që për fat të keq pedagogjia ajo racional, pastaj për pedagogjia ajo nuk e ka në konsiderat. Ne I kemi mësimet statike, nuk janë nëpërmjet lojës. Nuk është mia, nuk duam të lëvizi.
është një, të thash, është një pedagogjik tërë që disa fëmijë përballojnë, po shumica bëjnë pasaj lëvizin, lëvizin në bankë, zysha i thotë pusho. Janë më mistreza. Rinë, jo më mistreza, janë më me energji, se fëmija ka energji të madhe. Nuk kemë kujdes dhe të këtërma, të që do them. Mami Gjonela, sepse i duaj që të gjitha mamas të bëjmë pyetjen e tyre. Mami. Përshëndetje doktor Eshlira, kam vajzën 3 vjeç dhe gjatë kohës kur shkojmë për të fjetur, kërkon që të mbaj çuçin. Faleminderit. Po do të kërkon. Gjatë kohës që do të fler, do të mbaj dhe çuçin. Po çuçin. Mirë është që më përpara nuk ishte ndonjë problem i madh, po me avancimin, me studimin është parë që çuçi të mbron nga disa gjëra, sidomos nga spundjet, këto vendet nordike kanë përdorur shumë, Austria, Gjermania, që të mbyllej që mos kishin infeksione të bajameve fëmijët. Mirë po ajo duke qenë trupi huaj, pavarësisht dhe është plastik, dhe si kur tjetë materialin diferent që thonë, dëmton, zhvillon këtë dëmtimin e mishrave të dhëmbëve. Dhe prandaj nuk e rekomandojnë më, që ajo nona tja eqi këtë çuçin, të nja një muaj pregatitje, që me datë fila, të caktoj një datë, një muaj, 5 javë, nuk do ta përdorim më çuçin. Dhe duhet i shpjegoj çdo ditë që çuçi është i mirë të qetëson, po të dhëmb dhëmbi. Ta zëvendësoj me një gjë tjetër, me një pellush, me një gjë që ti do të pëlqej. Po këtë do ta heqim. Edhe çdo ditë, sot iku dhe një ditë, po afrohem. E ti do jesh më e madhe se çuçin e përdorin të veglit fare, ti tani e 3 vjeç, econ vet, ke filluar ti veshësh kputucët vet, ti tregoj çfarë ka arritur. Më ti e përdor dorën vetë, bën vizatime të bukura, të vëri nja dy vizatime të fëmijës në përshpi, se i bën shumë të bukurën. Mami Aida, që është dhe speaker dhe gazetare në Report Televizion, kishte një pyetje shumë të veçantë, cilën do të dëgjoni me vëmendje. Aida. Përshëndetje. Nuk e dini më sa me vëndë është, ose sa të vështire ka nëna që të gjenë një përgjigje kur fëmijët e tyre duan të dinë për mungesën e pjesëtarëve të familjes së madhe. Unë jam mami një vajze 5 vjeç e gjys, edhe pse si arë shumë shpejt do të bëj 6 vjeç, ende nuk i kam treguar të vërtetën rreth babait tim dhe babait të bashortit. Kemi zgjedhur një mënyrë imagjinare, ata janë në det dhe do të vinë kur ne të bëhemi 18 vjeç. Edhe me mikeshat tona një pjesë ngurojnë, nuk i tregojnë fëmijëve se çfarë ndodh realisht. Kemi tentuar ato mënyrat e bukura për të thënë që shikosat janë në qiell, janë në yll, na shikojnë, janë në zemra tona, por gjithmonë duket se ka një lloj vështirësie dhe unë të pak tek fëmijët nuk është se e kam parë të gatshëm për t'i treguar të vërtetën. Kush do ishte mënyra më e mirë dhe si mund ta bëjmë më të lehtë tregimin e kësaj të vërtete dhe mungesën e një pjesëtari shumë të dashur, për shumë mungesa e dy gjyshërve në rastin tonë konkret. Faleminderit. Në problem, do të thënë, se dhe mua ma pyesin vazhdimisht, është një, ne nuk kemi kuraj, se jemi mësuar të gënjejmë dhe i bjem shkurt. Edhe e gënjejmë fëmijën për një gjë të madhe. Ne e gënjejmë fëmijën edhe kur nuk humbin prindrit. Do të thonë nuk e lëm të jetë pjesë e zis. Kur zia është një stad që duhet jetuar me vërtetësin më të madhe. Sidomos të fëmijët. Se fëmija mban zi edhe kur e shkëpusim nga gjiri. Mban zi edhe kur e qojmë në një, do më thonë, kështu quhet, në periudha, dhe ka studime të mëdha, madje janë libra që është atashimi, janë marrë shkencëtar të mëdhenj që i kanë treguar, si thua, kanë mësuar botën pse fëmijëria është kaq e rëndësishme dhe pse duhet të jemi të kujdesshëm për sjelljet tona të shëndetshme. Po që mos kemi probleme të shëndetit mendor në të ardhmen. Atëherë si t'i shpjegojmë fëmijëve mungesën e? Shumë thjesht. Shikon, nuk ka qenë kaq problem para 80 vjetës, fëmijët merë një pjesë në varim. Vetëm fëmijë një vjetë, i thuaj, s'është më. Tregohet me lulen, shumë mirë, tregohet me peshkun, me një kafshë, sëpse janë. Nuk e dëmton fëmijën të gjë? Absolutisht jo. Fëmijën e dëmton vetëm gënjeshtra. Dhimbja e dhimbja, fëmija akoma nuk ka atë sferë emocionale të zhvilluar si që kemi ne. Fëmijës si mungon dhe qanë, jo se e do, por se e gënjejnë. Ne nuk kuptojmë se qanë fëmija, natyrisht i mungon një njeri, po qanë më shumë pëse ne e gënjejmë, pëse ne nuk e respektojmë, pëse ne nuk i themi të vërtetën. Çuditërisht fëmija e di. Mua ma ka thënë një djalë që është një eksperiencë e imja, e rëndë, po që më kam suar shumë.
kur punonja me burgjet, dhe ishte një djalë 16 vjeç që ishte në burg. Ishte një gojë djalë i mirë, po kur kishte qenë 5 vjeç kishte vdekur babai. Dhe aty nuk i than, shifte të tërë në shtëpi me zeza, e shumë mamaja kishte vënë atë e përshkruante. Dhe ai kishte gati një mbledh me të jamë, jo urrejtje, s'mund të them urrejtje, po i dhimte, do më thëmë dhe zinte si të ashtu, më la vetëm, thoshte, të tërë më përgdhelnin të koka, gjyshja, me gjyshen kishte i natën dhe më të madhë, rinte aty, thoshte, shkreta unë që më gjeti, unë i shif një të tëra, thoshte, dhe të tërë më jepni dhe lekëtha, dhe as kërkush nuk më tha një fjalë, kur mua më shumë bëshin qiejt. Pra një djalë 5 vjeç, nuk është e vërtet që nuk kupton. E çuan një herë ke daj ajo një herë kështu për ta hequr nga shtëpia dhe nuk më tha njeri tha asgjë. Pra fëmia nuk është e lehtë ta gënjej. Ne gënjejmë veten se fëmia nuk e gënjen. Fëmia e merr që nuk e përfill njeri. Po, po hasemi me disa pyetje të cilat sjapun do të përgjigje. Pse si vdiq, ku shkon, ku ta çosh? Ku është thua? Trupi shkon këtu, merr një lule, fishket lulja e futim në aty, në dhe. Kjo është e vërteta, pse kemi frikë nga e vërteta? Nuk trëmbet fëmija, akoma sfera emocionale është, a i ka halin qarë do ndodhi me të. Fëmija është në fazën qarë mami me babin e kanë, kush do kujdeset? Dhe mua ma ka thënë një fëmi, kur shkova si kështë vdekur i ati, edhe nuk dini si t'ja thoni, dhe e mamaja me që mjifte mua, ta vjen lira, ta nuk dita them. Bukuri, vjion dhe ja tregova. Dhe a i shpreja po qante me të madhe, po pasaj, po për ne mua, tha, kush do kujdese? Ke mamin, thashun, ke dhe kushurin, ke gjaja, daja, qishin. Po ke mamin tënd, ju jeni familje, mami, motra, ti. Nuk do jenë vetëm, tha mua, pa mamin. Jo, i thash, do jesh me mamin. Nuk do më qonë gjukundi. Këto ishin pyetjet e tij. Janë frikrat që ekzistojnë në ato momente, në ato çaste. Ne vetë nisemi me këto frikrat tona të jetuar që na gënjenin. Përshëndetje Reza Djeli. Përshëndetje doktoresh Lira. Doja të bëja një pyetje në lidhje me temën. Kam vajzën 4 vjeç e gjysmë dhe ajo shpeshherë bëhet nervoze. Për tekat e saj, nëse nuk i plotësohen, bëhet agresive sa me të mund të lëndoj dhe veten me veprimet që ajo bën. Çfarë më këshilloni për këtë gjë? Ju faleminderit. Këtë temë po po. Kur fëmija qanë, kur kërkon një gjë, o plotësoja me një herë, o duroje pastaj, brënda gjusë më orëshit, fëmija qetësohet. Në qofë se, po ndërtua sjelje, do shkoj dhe 2-3 orë. Po ndërtua sjelje. Por ama, më mirë të durosh 2-3 orë dhe sjelja të ndërprite dal nga dal, se sa ta lësh gjithmonë të plotësosh një gjë, ose ta godasësh dhe të bëheni të huaj. Dhe fëmijës t'i krijosh mos besimin të nëna, të familja, të shtëpia e ti. Lëndimi vetes në këto kushte është kërkim ndime? Kur fëmija, jo, do të imponohet, se fëmija ka më energji se ne, është më i fuqishëm se ne, se po rritet. Ne e kena mbyll rritjen, kështu që fëmija nuk është e letë të përballohet, dhe prandaj bëhemi nervoz. Është energji e madhe. Madje. Reaksionet video... trunore janë elektrokimike. Pra biorrymat se si na vijnë se çfarë xixash na bëjnë në tru, prandaj nuk është leta për ballosh. Kur ma dërgoi videon sepse e njoh dhe e dëgjoi mamin e vet duke bërë videon për Reza Djeli, mami për mua po e pyet, i tha vajza. Shumë mirë. Unë jam kjo? Po, ti thoshte se unë nuk di ta bëj. Dhe një fëmijë që godet, domethënë po t'imponohet. Atëherë i thuhet, po vazhdove ti bësh keq vetes, do nuk muroj deri në 5. Po nuk ndërpreve deri në 5, sidomos 5 vjeçe apo 3 vjeçe, 5 se po dëmton, jo 10. 10 është kur qan, deri në 10 un do të marr rrobën kur shtrihet në rrugë. Un do t'i mbaj duart me forcë. Un nuk të lë ty të dëmtosh fytyrën tënde. Un dua të të mësoj ty që gjërat të mësojmë të bëjmë marrveshje. Dhe një nga problemet tona është që ne s'dim të bëjmë marrveshje. Edhe kur bëjmë marrveshje në punë, nuk e lexojmë deri në fund. Jo, më tha, bëjmë me firmosim. Pikërisht, pse nuk dim të bëjmë marrveshje me fëmijët. S'na ka mësuar njëri të bëjmë marrveshje. Dhe vëmë ca kushte dhe i thua, e kemi vënë ke marrveshje? Vëri shenja aty që kur nuk di fëmia të shkruaj, po bën shenjat e veta. Ja, edhe unë ta kam sqaruar. Kjo shenja është që do durosh. Kjo shenja është që do ta bëjmë. Meqense përmendë fjalën marrveshje në këtë
tre këndësh të fort, duhet bëjmë një marrëveshje edhe me gjyshet për të patur rolin e duhur dhe të tyre në rritjen e mbesave dhe nipërve, po kemi një gjyshe që u ka pyetur. Nuk e di. Ka gjyshe shumë të mira, un kam mësuar nga gjyshet. Po ka gjyshe që janë, do të thonë, siç janë këto shumë të mira, janë po aq shumë të frikshme që nuk e lën raportin nën-fëmijë të zhvillohet. Duan të marrin rolin, po do doja ishte trajtonin. Ka gjyshe që i detyrojnë fëmijët i thon mami gjyshes dhe mamas t'i thrasin në emër. Dhe nuk mendojnë fare se çfarë pasojash ka te fëmija. Jo, ki gjyshe në ti, lëre mamin. Janë ca shprehje që pastaj ka gjyshet, pastaj gjyshet e mira janë një gjë që nuk e bën mami kur është e nxehur, gjyshja hyn me takt edhe ti thot me që je e mërzitur mami. Po e marr unë, jeni të mërzitur atë dyja, unë jam më e qetë se ju dhe merr fëmijën e qetëson. Po, gjyshe fatbardha. Zonja Lira, përshëndetje. Kam mbesën 4 vjeqe dhe nipin 1 vjeq. Si të thuash, mbesa është gjeloze për vllajën e saj. Si të veprojmë? Faleminderit. Gjelozia e fëmijës së dytë. Shiko, kur vjen edhe një mbret, kur shfronsohet, vret dhe vllan. Edhe fëmija i parë, kur vjen që ka gjithë kujdesin, shef që vjen fëmija i dytë dhe gjithë përqëndrohen te i vogli. E harrojnë këtë. Thot, po mua, pse erdhi ky mzur i vendin? Se shef mamin gjithë ditën që e ka e lan, e shplan, e përkdhel, këtë. Dhe ajo që është me e keqja, ne i kërkojmë, ki e gjanë. Për fëmijën të ketë gjanë, do të thotë që të bëhet si ai. Do me thonë se e do mamin dhe babin, se akoma fëmija nuk di të doj. Fëmija ka nevoj, dhe në 8 vjeç fëmija ka nevoj që t'i japin, jo të marrësh. Mirë po kur i thua ta kesh gjanër, t'i marrin një gjë ati. To da e mirë që mori mamin, po dash kam dhe muat më marrin një gjë. Dhe prandaj nuk i kërkohet fëmijës së madh të doj fëmijën e vogël. I thua ti ke mami, këj kur vitet, këj ta është izdias flas, i bën qiq gjithë ditë, prit të rritet kur që të luani bashkë. Tani do durosh sa ko, këj është i vogël, mami duhet ta falenderoj, fëmijën e madh, që falë tia e mësoj që sa e bukur është mëmsia, dhe mësoj që të rritet si mami, edhe deshi dhe një fëmi tjetër. Që edhe si qka jo motra, vlezër, qarka, edhe mos jetë, edhe djali saj apo vajza e saj të ketë motra vlezër. Ja, sa shumë e do ajo dajën apo gjajën. Dhe i bën kështu bisedash. Kështu dhe ti dhe unë në fillim, në qofë se nëna, mami dhe të shmi e parë, mund t'i thotë dhe unë fillim se kam dash fare tezen edhe i fuqa dhe nga një shpull kështu në qift, as mos më qift e njeri. Po ta shti them që sa me fat jam që e kam motër, apo që e kam këtë vla. Kur është mi e dytë që më ka punuar ajo tezja mua, po sot e ja kam falur, edhe i tregon që mund të ndodhi, kur si lemi keqë. Po jemi të vegjel, a i nuk është se nuk e do, akoma nuk di të doj. E kuptova. Ne fillojmë duam vonë, Gjan. Të falenderoj shumë për të gjitha këshillat dhe shpjegimet, domos për mamat të interesuara në këtë hapësirë për fëmijët me Lira Gjikën. Gjithmonë fantastike në këshillat tuaja. Faleminderit. Ju falenderoj dhe juve për vëmendjen, do të shihemi nesër me Reze Dielli. Kalofshi bukur.